një person është vrarë dhe disa të tjerë kanë mbetur të plagosur. Gjet një përplasje me armë zjarri mes disa të rinjsh në qytetin e Kavajës. Ne do të informohemi më tepër lidhur me këtë ngjarje dhe kemi në komunikim korrespondenten tonë Elitona Doko. Lidhemi me Elitionën, atëherë cilat janë detajet që na përcjell nga kjo ngjarje, Elitiona? Atëherë një ngjarje rëndë është regjistruar mes ditën e sotme në qytetin e Kavajës, aty ku konflikti i nisur mes dy grupe të rinjsh ka degraduar deri në përdorimin e armëve të zjarrit. Sipas të dhënave paraprake, viktimë këtij atentati, këtij përplasje mes dy grupeve ka ngelur Ramazan Hasanliu, i cili 50 vjeç, banues në Kavajë, i cili ka qenë kalimtar i rastësishëm dhe ka qenë në fakt duke bler bukë në furrën fare pranë vendit të ngjarjes, aty ku sipas të dhënave të deri tanishme nga grupi timor i cili ka mbërritur në vendin e ngjarjes, bëhet me dije se sherrri dhe konflikti mes dy palëve ka nisur më herët dhe më pas ka degraduar në vendin ku ndodhemi aktualisht, ku është edhe perimetri i ngjarjes rrethuar nga grupi timor i cili po vijon me mbledhjen e provave në vendin e ngjarjes. Deri më tani, nga të dhëna, bëhet me dije se autor të dyshuar të këti atentatit dhe të këti konflikti janë dy vlezër të Hyka, po ashtu banor të Kavajës, Elio dhe Fabian Hyka, të cilët janë dy prej 7 personave të përfshirë në këtë konflikt dhe që ka përfunduar dhe me një viktim krejtë rastësishme dhe i cili nuk ka qënë pjesë e këti konflikti. Të paktën deri më tani bëhet me dije se kanë qenë rreth 17 plumba që kanë breshëri plumbash janë plasur mes dy palëve, të cilët policia siç mund vihet re edhe nga pamjet, vijon të mbledhi të gjitha provat në vendin e ngjarjes, ndërkohë që të plagosurit kanë shkuar disa prej tyre në spitalin rajonal të Durrësit për mjekim të specializuar, ndërsa njëri i cili ndodhet në gjendje më të rëndë është nisur në drejtim të spitalit Traumës në Tiranë. Ndërkohë që vijojnë hetimet në fakt për zbardhjen e plotë të kronologjisë së kësaj ngjarje të rëndë që ka tronditur qytetin e vogël të Kavajës në mesditë dhe në një zonë tepër të populluar dhe që viktima ka mbetur po ashtu një person, një kalimtar i rastësishëm, banor i lagjes nr. 4 të qytetit Kavajës. Ndërkohë Elitiona, vendi i ngjarjes është ai që shohim pas krave të tu. Në fakt, ky është vendi i ngjarjes, është një pjesë vjollë e vendit ngjarjes, pasi perimetri dhe ngjarja është regjistruar në një sipërfaqe rreth 200 metra, në fakt, që duket me sy të lirë këtu në qendër të qytetit Kavajës, pranë një kryqëzimi dhe pranë një furre buke, në fakt, aty dhe ku ka qenë dhe personi i cili ka ngelur viktim, i cili ka dalë nga furra e bukës me bukë në dorë, për të shkuar në drejtim të banesës së tij, por breshëria e derdhur me plumba në mes të qytetit e ka përfshirë atë duke lënë të vdekur në vend me plumbin që ka marrë në zemër, por edhe në pjesë të ndryshme të trupit. Në fakt, kanë qenë vetë qytetarët, por njëkohësisht mbërritja e njëhershme e policisë në vendin e ngjarjes për të zbardhur konfliktin, ku deri më tani bëhet me dije se dy grupet e të rinjve të përfshirë në këtë konflikt kanë pasur një konflikt të mëhershëm dhe që ka degraduar në qendër qytetit Kavajës me përdorim armëve zjarri dhe duke bërë pjesë të këtij konflikti dhe të këtij atentati një kalimtar dhe një qytetar që nuk ka qenë i përfshirë në ngjarje. Hetimet vijojnë për zbardhjen, njëkohësisht që policia bën me dije se dy prej autorëve që janë edhe vëllezrit Hysko të dyshuar deri më tani janë ju shprehur dhe fleta arrestit për të vijuar me procedurat e arrestimit në orët në vijim për shkak të përfshirjes dhe përdorimit të armëve të zjarrit, por njëkohësisht edhe vrasjes ndodhur në qytetin e Kavajës mes ditën e sotme. Elitiona, unë të falenderoj për informacioni, ne ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga Kavaja me Elitiona Doko për të raportuar mbi ngjarjen e regjistruar vetëm pak më herët në qendër të këtij qyteti. Kujtojmë që një 50 vjeçar kalimtar i rastësishëm mbeti i vrarë.